Po në Shqipëri, krahas plazheve tradicionale, gjithnjë më shumë pushuesit po frekuentojnë plazhet e reja në bregtetin e Adriatikut dhe ato të Jonit, thuajse të panjohura më parë, ku ata gjejnë më shumë pastërti dhe qetësi. Një nga këto plazhe është ai i Rjollit, mes Velipojës dhe Shëngjinit, ku 25 vjet më parë pushuesit nuk mund të hynin nga që ishte zonë kufitare. Korrespondenti ynë Pullum Sulo ka përgatitur kronikën në vazhdim. Me një vijë bregdetare prej më shumë se 6 kilometrash, fshati i Rjollit shtrihet në zonën mes plazhit të Velipojës dhe atij të Shëngjinit. Po ndryshe prej tyre, për një kohë të gjatë ai thuajse ishte i panjohur për pushuesit. Deri në vitin 1991, Rjolli ishte zonë kufitare mbushur me bunker dhe tunele të artillerisë, ku po të futeshe dënoheshe për tentativa ratisje. Por edhe pas vitit 1991, plazhi i Rjollit mbeti pak i frekuentuar për shkak të izolimit nga mungesa rrugës automobilistike. Rjolli është një zonë e cila njihet prej vitesh, ndërsa frekuentimin më të madh nga pushuesit e ka marrë gjatë 4 viteve të fundit me ndërtimin e rrugës automobilistike prej 8 kilometrash, gjatë e cila ka bërë që pushuesit të cilët parapëlqejnë një zonë të qetë, një zonë larg rrëmujës, larg zhurmave, të orientohen drejt plazhit të Rjollit. Plazhi i Rjollit ndahet në 2 mikrozona, nëse mund ta quajmë kështu. Njëra është zona Viluni dhe tjetra zona Rjollit. I ndolur mes malit, lagunës dhe detit, Rjolli është një nga zonat me ekosistemet më të pasura të bregdetit të Adriatikut, me mundësi të shumta për zhvillimin e turizmit, jo vetëm bregdetar, por edhe atij malor. Zona Vilunit me vetë praninë e lagunës bën që personat apasionor pas peshkimit të shfrytëzojnë peshqit që ndodhen në lagun, ndërsa për zona Rjollit njihet për ujin e pastër, ujin e thellët, rana e virgjër me prezencë të lartë të jodit, ndërsa një element shtesë për plazhin e Rjollit është edhe prania e malit ose majë zez, me lartësinë e saj deri në 400 metër, është një mikroklim dhe një atraksion plus për personat apasionuar pas nxitjeve në mal, duke pas parasysh se në të ndodhen një numër i madh bimësh medicinale, të cilët ndodhen në gjendje natyrale, në gjendje të vizër. Një nga banorët e vjetër të Rjollit, ish kryetari i parë i komunës Velipoj, inxhinieri Gjovalin Zekaj, thosë se janë pikërisht vlerat e shumta natyrore dhe turistike që pas vitit 1991 nxitën mafjen e tokave të shtri pretendimet e saj edhe mbi tokat e Rjollit. Mbas viteve 90 filloi edhe tentativa për ta pushtuar zonën. Fatkeqësisht mund të them sepse në të gjitha kohrat, me të gjitha regjimet politike, veproi një mafje organizuar shtetërore për të grabit pronat e fshatit. Duke filluar me ligjet famkeqe 7501, me ndarjen tokët me 7501-shit, të cilin fatmirësisht fshati u mblodh, vendosi me vendim të posaçëm të gjithë strukturave të popullit me nda tokën fshatshë. Dhe arritëm që ne ta mbajmë tokën fshatshë siç e kemi trashëguar. Zoti Zekaj thosë se banorët e Rjollit janë autoktonë dhe me pronësi të dokumentuar. Megjithatë, persona që nuk janë banorë të fshatit kanë arritur përmes deputetëve, politikanëve, prokurorëve dhe gjyqtarëve të korruptuar të grabisin sasi të mëdha toke në 2 zona të fshatit. Ndaj shton ai, shteti duhet të ndërhyjë me shpejtësi për të mos lejuar tjetërsimin e mëtejshëm të pronave të tyre. Puna parë pra do ishte të kthehej pronat tek Zoti. Masi kthehej pronat tek Zoti, atëherë do vinin tek ne dhe të shtroheshin versionet. Duke u dhënë këto versione, pra duke pas provën, atëherë unë mu më linë drejta me marr ekspert, arkitekt, dhe me saju edhe unë ose me hartu një plan të perspektiv të zhvillimit. Për shembull, unë i kam djemt njërin e kam sportist dhe i kam thënë këtu shumë mirë mund na me bë terrene sportive. Kjo është perla turistike, jo vetëm e turizmit, por edhe stërvitjes. Me fusha në bregdet, punojnë me vila, me turizëm, ku me siguri do të jepte një zhvillim jashtëzakonisht madh. Banorët e Rjollit dëshirojnë zhvillimin e zonës së tyre, duke shndërruar atë në një zonë elitare të turizmit bregdetar, por ata shtojnë se çdo plan i zhvillimit përgatitur nga qeveria apo bashkia duhet të diskutohet më parë me banorët dhe të miratohet prej tyre. Për Zërin e Amerikës, nga Rjolli, Velipojës, Pullum Sulo.